Por ende nuk është publikuar pra një sondazh për këtë realitet të ri pas tërheqjes së zotit Biden. Ajo momentalisht duhet të punojë për të marrë emrimin e partisë dhe kjo ende nuk është 100% e sigurt. E qartë. E thash pak më herët, por kraja për zonjën Harris po rritet nga qasin e qas, deri tani për pas shumë ligjvënësve, e ka marrë mbështetjen edhe të kryetarëve të partisë në të gjitha shtetet. E, para pak minutash e mori mbështetjen edhe të zonjës Nancy Pelosi, ish-kryetarja dhomës e përfaqësuesve, një zyrtare me ndikim në Partinë Demokrate, cila siç njoftohet nga shtypi amerikan ishte pjesë e përpjekjeve për të bindur presidentin që tërhiqet. Por një zyrtar me ndikim, ish presidenti Barack Obama, nuk i ka ofruar mbështetje kandidaturës së saj për emërimin e partisë. Zoti Obama lëshoi një komunikat pas njoftimit të zotit Biden, por ai nuk tha që pajtohet me zëvendësimin e presidentit me zonjën Harris si kandidatet partisë për president. Ajo ka mbështetje të madhe, por tre javë të ardhshme deri në kuvendin e partisë do të jenë thelpsore për të ardhmen e saj politike, Mirela. E qartë, dhe cilët janë kandidatët e tjerë të mundshëm brenda demokratëve, të cilët mund të garojnë për president të Shteteve të Bashkuara? Jo pak për emrave që janë përmendur në atë listën jo zyrtare se kush mund zëvendësonte presidentin Biden, i kanë ofruar tashmë mbështetje zonjës Harris, guvernatori i Kalifornisë Gavin Newsom, guvernatorja e Michiganit Gretchen Whitmer. Të dy ishin ndër më të përmendurit si demokratët që do të mund të zëvendësonin zotit Biden, por ata dhe jo pa guvernator të tjerë, Andy Beshear i Kentakit, J.B. Pritzker i Illinois, sot i ofruan përkrahje kandidaturës e zonjës Harris. Një senator i pavarur Mirela, Joe Manchin nga Virginia Perëndimore, sqaroi po sot se nuk janë vërteta njoftimet e medjave, se ai po planifikon të riregjistrohet si demokrat për të kandiduar për mbështetjen e partisë për zgjedhjet presidenciale. Senatori Manchin, i cili ka pasur mos pajtime me administratën e presidentit Biden, nuk i ofroi mbështetje kandidaturës së zonjës Harris dhe foli në favor të mbajtjes së zgjedhjeve të reja të brendshme për të përcaktuar një fitues të ri. Janë në fakt edhe jo pak demokratë që pavarësisht që i kanë ofruar mbështetje zonjës Harris, ata thonë se janë në favor të mbajtjes së një votimi të ri para apo gjatë kuvendit. E kuptoj. Ndërkohë që, po, ndërkohë që ne zhvillojmë bisedën së bashku, natyrisht që ilustrohet edhe me fotot, atyre që mund të jenë kandidaturat mundshme, megjithatë pritet për t'u parë sepse është një procedurë i cili do të vendosë precedent. Nuk ka ndodhur deri tani dhe shihet për t'u parë konventa e gushtit në fakt për demokratët. Pyetja e fundit është për sa i përket reagimit të Donald Trump. Si ka reaguar Trump për tërheqjen e Bidenit? Si ka reaguar Trump në fakt për Kamala Harris, nëse do ta ketë rivale në nëntor? Në